dhe vetëvendosjes, kësha posë qefë që me konë përgjelë se linija vetëvendosje, kësha posë qefë që me udhëheq shtetin e linija, po faktikisht ata nuk kemë përgjelës për arsye që nuk kanë hapsirë. A keni tentu ndonjëherë me bashkëpunu me ta, me dërgu për para ndonjë iniciativë që keni mendu që është e mire për bashkët? Po, na kena tentu me bashkëpunu me një iniciativë. Na e kena borë në vitin 2023, e kena njoni prej problemet që e kem hasë, ka do që kem shku, e kem njës një sesion të takimeve në për dhe këto, na, ka do që kem shku njani për probleme kryesore të rinis që ka qenë probleme me shëndetin mendor. Edhe na si forum i rinis, vitin 2023, e kena shpol vit të shëndetit mendor. Edhe gjatë konsultat që kemi pos me tri, edhe ankesat që kemi pos me tri, probleme sfida kryesore e tyne, si do mësë në zonat ma të lorë, këta, ka qenë që në një nuk ko psikolog në qytete që në ma të larkëta, në ndy kosto është shumë e nalt e pagesë terapisë për psikolog, kështu që në bashkëpunim me neve në kalin një ide me kriju një linë telefonike për ndim psikologike. Dhe këtu s'keni gjetë bashkëpunimin e forumeve të partive të tjera? Jo, se këtu nuk ka mujtë me bodi që ka forumin, a kena kërku prej pushtetit, ta shumë lenta e laboraj, po. Edhe kemi kërku që me e kriju një linë telefonike psikologike për njerëzit që kanë nevoj me u shprej, me i kanë nevoj për ndim psikologike, me telefonu, papages, edhe me u përgjigj një ekspert i shëndetit mendor, edhe nuk kem hasë në mbështetje, kem provu disa herë, edhe jem dorëzu në aspektin e bashkëpunimit me qeverin, por nuk jem dorëzu për me realizu qëllimin tonë, fatmirësisht, na kena gjithë në mbështetje në komunën e Istogut që qeveris LDK-ja, komunën e Istogut që Komuna i Stogut e ka themelu, e ka kriju linjën telefonike për ndim psikologike, ku sot tri... Ashtë aktive? Po, është aktive, është tashë një vetë, do me thonë, me 10 torë bëhat një vetë që është lansu si linjën telefonike, kjo është, do me thonë, një produkt puro i forumit të rinis. I rinis, edhe kjo e dëshmon që kur ke vullnet të mirë me punu për rinin, jo veç rinin e LDK-s, po edhe rinin e Kosovës në fund të fundit, se është qështje e ndishme dhe qështje që ka nevoj, se se lirin mundet mu realizu me pos vullnet politik. Se nukon kjo është realizu shumë let në komunë e Istogut. A ka raste të tila, Lugaliu, nëse keni kërku ndim ose mbështetje qeveritare dhe ju është mohu bashkëpunimi ose në cilat sektor e keni kritikën, fokusin e kritikës si forum jakës? Fokusi kritikës në lidhje me që ja kësha drejturinis qeveris është mungesa e ngritjes së zonit lidhje me programet edhe strategjit që janë premtu në lidhje me punësimin e të rinjeve, mos ngritja e zonit lidhje me pamjaftu shmërin e aftësimit profesionale, cila gjithashtu është premtu mbështetja, nuk ka asnjë lloj mbështetje për sipërmarrësit e rinj. Kjo çështje e cila duhet të... Po, qeveria në këtë rast e ka kriju platformës Superpuna, strategjin edhe të rinjt, ata po krenohen që kanë pas mundësi për mes kësaj strategjie me kriju vendet të reja të punës? Mirë po, vendet e reja të punës nuk janë aktualisht, nëse si diçka faktike... Po, nuk ka vendet e reja të punës. Po, qeveria përdor tjera shifra, thotë që ka shtim të numrit të punëtorve, ka mbështetje ndaj trive, cilë është kundër argumentin këtë rast? Në këtë rast, thjesht mund të me... si pas statistikave nuk shihën numrat. Vazhdimisht nëse cilën sfer shihën numrat, mirë po realisht, rinia prapë vazhdon të ketë ankes për këtë pjesë. Mirë po, alemi pak të zonja Shërivi sa jemi tek kërkesat në teren. Cilat janë kërkesat më dë thotë shpeshta që i hasë në teren nga të rindë? Atëherë duke pasur parasysh që një ndër problematikat esenciale dhe ato kryesore në vendin tonë është punësimi, pa tjetër që punësimi është një ndër kërkesat më të mdha që e hasim të këtë rinjt në teren, po mbështetja e të rinjve mund të bëtë në format ndryshme. Si për shumë? Tash, pavarësisht formave që ne mundemi me ju qasë, në aspektin se si komunikojmë dhe për çka komunikojmë, atëherë, kërkesat e tyre janë të shumëta. Cile është plani juaj për zgjidhjen e këtyre problemeve dhe përgjigjen ndaj këtyre kërkesave? Në 2-3 pika kyçe,
plani i Partisë Demokratike, besoj që e keni hartu ndonjë strategji për zgjedhjet e shkurtit. Atëherë, plani për rinin në kuadër të Rinisë Demokratike të Kosovës paraqet një perspektivë shumë të madhe për rinin e Kosovës, duke e pasur parasysh se janë një katalizatorit gjitha proceseve që ndodhin në vendin tonë. Kandidati jonë për kryeministër, zotri Bedri Hamza, i ka pasur dhe vazhdon të kjetë gjithëher prioritet rinin. Dhe këtë mësë mire është duke e dëshmuar me qeverisin e ti në komunën e Mitrovicës. Dhe tëtë ekzekutive kanë një mosh mesatare të re. Sa? 35 vjeqare. Që në krasim, nëse ndalemi edhe i krasoj me gjeneratat e kaluara dhe me qeverisit e kaluara, është një ndrem i pashëm për të mirë. Për këtë arsye, do të aplikoni edhe në qendër? Pa tjetër. Rinia duhet ta ketë hapsirën e vetë, hapsirën që e meritan, për shkak të kuadrove dhe potencialit që ata e kanë. Nëse thuhet që të rinjt po elshojnë Kosovën për një jetë më të mirë gjeti ju, cila është politika kryesore me cilën ju e mbani trurin brenda territorit Kosovës? Atëherë, ikja të rinjve është një problem serios. Të rinjt janë duke ikur për shkak të mungesës së perspektivës dhe për shkak të mungesës së zhvillimit ekonomik në masat të duhura. Dhe kjo e paraqet një problem social. Qeveria është duke i parë të rinjt vetëm si oaza votash, do të thotë vetëm për kohë të caktuara. Si shihni ju, nëse mund të ndalni programin e ju lutem. Partia Demokratike e Kosovës e ka dëshmuar më së miri formatin se si shef të rinjt, duke ju ofruar hapësira dhe mundësi që ata ta shfrytëzojnë dhe të paraqesin potencialin e tyre. Duke punuar, unë sa po e potencova për shkak se një pjesë e madhe në gjithë qeverisjen lokale të Partisë Demokratike të Kosovës, ekzekutivi është i përbërë në masë rinore. Dhe tëtë kemi nën kryetar, shambull konkrete kemi nën kryetarin e Mitrovicës, zotërin Arjan Tahiri, por kemi edhe shumë pozitat të tjera të ekzekutivit që janë ofruar nga Partia Demokratike e Kosovës,